Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve men tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahu Celle ve Ala falenderojm dhe vetëm për ti ndihmë dhe falë kërkojm. Ndërsa lavdat dhe bekimet e Allahut qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, shokët dhe të gjithë ata që ndjekin këtë rrugë deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të ndërrozer një nga begatit e mëdha të Allahu Xhallahu Ala dhruar njerëzve është koha, të cilët përmes saj fitojnë shumë, por që dhe fatkeqësisht mos shfrytëzimi i drejtë i saj mundson që njerëzit të humbin shumë. Për këtë arsye Allahu Xhallahu Ala është betuar në kohën, edhe më njëherë pas betimit në kohën ka përmendur një realitet të hidhur që fatkeqësisht përfshin të shumicën e njerëzve, duke thënë ul asr pasha kohën innal insana lafi khusr, me të vërtet njerëzit janë në humbje. Kjo është realitet i hidhur, por i vërtet, të cilën e shpalos Zoti i gjithësisë, ai që i njeh njerëzit më së miri. Mirë, pa Allahu Xhelalu Ala nuk e ndal këtu këtë realitet, por vazhdon duke shpalos edhe një realitet tjetër, illa alladhina amanu wa amilu ssalihati. Nuk janë të humbur dhe nuk janë të përfshirë në këtë realitet të hidhur një kategori të caktuar njerëzve. Kush janë ata? Ata që kanë besuar drejt dhe ata të cilët kanë bërë vepra të mira. Realisht ata që kanë kuptuar rolin e tyre në jetën e kësaj bote. E kanë kuptuar përgjegjësinë që kanë dhe janë sjellë me, do të thotë, si duhet përballë këtij roli dhe përballë kësaj përgjegjësie. Prandaj Allahu Xhallahu Ala në kuadër të kësaj në përmend një regull të artë, kuranor, i cilë në mësën se si njëriu duhet të shfrytëzon jetën e ti, dhe si duhet njëriu të menagjon kohën e ti, dhe si duhet njëriu të sillet me përgjegjësi për ballë begatisë Allahu Xhallahu Ala, që është koha. Andaj në surën Alam nashrah laka sadrak, një nga surët ku Allahu Xhallahu Ala përmend begatitë dhuruar pejgamberit të tij, thotë fa idha faragta fansab o ila rabbike fërgëb. Kjo është një regull i artë, i rëndësishëm, që ka të bëj me shfrytëzimin e kohës dhe menaxhimin e saj si duhet. Qka, thëtë Allah Gjallahu Ala në këtët, fa idha fërgëta fënsëb. Kur të përfundash një punë, kur të qlerosh nga një ngarkes, fënsëb, vazhda më tutjen tjetërën, o ila rabbike fërgab, dhe bëhu vazhdimisht dhe tëtë nga ata që e synojnë arritin të kallahu Xhallahu Ala, rëgbe që njeriu të lakman t'i marë përfitime dhe shpëlimet e Zotit Xhallahu Xhelaluhu. Këto dy ajete kanë ardhë në kuadrët një sure e cila realisht, si kur se thonë djetarët, është vazhdimësie një sure para kësaj. Sure para kësaj e sure Ad-Duha, ku Allahu Xhallahu Ala përmend përkrahjen e tij të madhe dhën pejgamberit alayhi salatu wasalam. Dhe përmend se Allahu nuk e braktis kur këtë pejgamber, as nuk e braktis kur fenë që i dha këtij pejgamberi, dhe porosit që ky pejgamber të mirët me disa punë. Fa ammal yatima fala taqhar, yatimin mos e poshtnoje, pastaj Allahu vazhdon me disa punë të caktuara. E pastaj vazhdon me përmendin e begative që i dha këtij pejgamberi. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ishim ne ata që ta zgjeruam të gjoksën? Do thot Allahu Xhallahu Ala ja pastroi gjoksën pejgamberit sallallahu alajhi wasallam nga çdo njoll që mund ta ngacmonte të ardhmen, nga njolla dhe ngacmimi që zakonisht e ngacmon njeriu. Pastaj thot në kuadër të kësure: "Wa rafa'na laka dhikrak." Dhe ne e kemi ngritur autoritetin tënd, kemi bërë që emri të përmendet kudo qoftë për të mirë. Edhe kjo është edhe sot e kësaj dite gjithmonë do të jetë, nga sa ai që ka pastruar dhe ka ngritur Muhammedin alayhi salatu wasallam është Allahu Xhallahu Ala, ai që ka çdo gjë në dorën e tij.
E para mendone të ndërrua dhe zërë, mas tërë këti prezentimi dhe mas tërë këti lavdrimi dhe kësa ngritja, këti pejgamberi, i cili dhe të tëtë është shambë dhe model si shfrytëzohet koha, si menaxhohet koha, kënë njëri cili nuk humbte asnjë moment, asnjë qas të kohës së kësaj bote, këti Allahu po thotë, fa idha faraghta fansab. Po i thotë Allahu xhallahu ala, të kemi begatu, të kemi ngrit, të kemi dhënë mirësi, andaj kujdesu për kohën tënde. Fa idha faraghta fansab. Po sa të përfundosh një punë, një obligim të caktuar, vazhdo fansab. Më njëherë, do të të ngritu dhe vazhdo më tutje me punë të tjera. O ila rabbi ke fërgab, edhe në angazhimet e tua, edhe në punë të tua, edhe në veprët e tua, gjithmonë kërkoje dhe synoje, Allahu xhallahu ala dhe knatësinë e ti. Qëfar porosisht në japë kjo ajet, i drejtuar fillimisht Muhammedit alayhi salatu wasalam, por nuk përfundon atje. Ati i drejtohet Allahu xhallahu ala, por prej ti pastaj të ardhë njerëzimit, pasuesve të ti, atyre të cilët e kanë marrë si mosë dhe shambull Muhammedin alayhi salatu wasalam. Të ndërlëzër, gjithmonë prej kur e ka kryu Allahu xhallahu ala këtë botë, deri më sot, kur do të thotë dita dhe nata nuk kanë qenë më të gjata apo më të shkurtra. Kështu Allahu e ka kryuar gjithmonë. Allahu xhallahu ala e ka përmend jo vetëm ditën dhe natën, po edhe muajt. Po sa e ka krijuar Allahu qiellin dhe tokën, i ka krijuar muajt 12 muaj. Kështu Allahu i ka ndar vitet dhe i ka ndar kohrat. Mirë po, gjatë historisë me gjithë do të thotë standardizimin e kësaj kohe, është standarde nuk lëviz, gjithmonë i ka 24 orë. Shohim njerëz që shumë kanë fituar, po shohim njerëz që shumë kanë humbur. Andaj nuk qëndron. Nuk qëndron problemi tek sasia e kohës, a ka dikush kohë më shumë apo ka dikush kohë më pak. Të gjithë jemi të barabartë përballë këtij kapitali. Të gjithë jemi të barabartë përballë së shanse. Nuk është për shkakun sigurisht qëndron puna me pasurinë. Dikush ka trashëguar, po them kushtimisht 1 milion euro, e dikush ka trashëguar qindra mijë euro po borxhe. Nuk mund të jenë këta të barabartë në start të biznesit, se kjo është në start shumë më përpara se kjo. Dhe është shumë më e logjikshme që kjo tjetë, zakonisht, me përjashtime të caktuara, tjetë shumë i avancuar, shumë më i ngritur në pasuri. Nga se kjo i dyti, te kamala borqe, e pasaj me fillu diqka me grumbullu nga kapitali. Po nuk qëndrëm punë tek koha kështu. Të gjithë vim në këtë dunja me shanset e barabarta për balë shëgjimit të kohës. E ku është problemi? Problemi është tek menaxhimi i kohës, shfrytëzimi i kohës. Ku fatkeqësisht shumë njerëz do të thotë kanë shumë kohë të pashfrytëzuar, që quhet koha e lirë. Kjo koha e lirë të ndërroza nuk është vetë e lirë në kuptim të shfrytëzimit, po në kuptim edhe vlerësimit e lirë, s'është e shtrajt, andaj e humb gjithkund, kalon kohë gjithkund. E si duhet na më shfrytëzojmë? Kështu sikurse Allahu xhallahu ala thotë. Fa idha faraghta fansab. Mos lëz brasila me skuos. Gjithmonë kur gjendeni mundësi, për shembull, nuk je ngarkuar me punë caktuar të kësaj bote, nuk je ngarkuar me një detyrë caktuar, po e ke përfunduar më herë, angazhoje veten tënde në punë tjetër. Për shembull, njeriu e ka fal namazin. Pas namazit, vazhdo me përmend Allahun, vazhdo me lexu Kur'an, vazhdo në punë tjetër të dunjas. E ka kryat, vazhdo në tjetër. Nga se tek muslimonin këtë dunja nuk njihet termi kohë e pashfrytëzuar. Nuk njihet termi kohë e lirë. Në kuptim të asaj që nuk bën asgjë. Prandaj ka thënë Abdullah ibn Mesudi radiallahu ta'ala anhu, ka thënë, largohu nga ai njeri i cili do të thotë nuk bën punë as të dunjas, as të ahiretit. Thjesht i rrjedh koha në humbje. As nuk është të punu diqka në kuptim të kësaj bote, nuk është duke fitu, nuk është duke mësu, nuk është duke indihmu dikujt, nuk është duke kry punë të kësaj bote rrëth shtëpisët ti, rrëth punëve ti, po as nuk është të bëj badet të caktuar.
nuk është duke përmend Allahun, nuk është duke ngundur ligjërat, nuk është duke lexuar Kur'an, nuk është duke çka është po po rrim valla, që naj. Kësi naj është zbrasta boshat kota, nuk një musliman i formum drejt, nuk din kështu me bota. Andaj edhe ka thënë Omeri radhiyallahu ta'ala anhu, do thot largoni nga ata që Zoti u ka mbuluar zemrat me huti. Nëse Allahu xhallahu ta'ala thot në surën El-Kahf, do thot mos rrim ata. I thot pejgamberi, mos rrim ata që aghfalna qalbahu an dhikrina. Do thot ja kemi rrethuar, ja kemi mbushur zemrën kë dënimo për ta. Me huti ndaj përmendjes së Allahu xhallahu ta'ala. Andaj besimtari të ndërlozer ka program jetësor i cili është i ndarë edhe në ditë, edhe në javë, edhe në muaj, edhe në jetë. Ai e din se çfarë do të bën këtë kohë, e din pasaj ku do të shkon, e din çfarë do të bën dhe nuk ka kohë për të humbur. Sikurse një ditë ka hyrë Hasan al-Basri rahimuhullah në xhami dhe i ka patur njerëz duke ndërtuar dihava. As nuk punojnë, as nuk angazhohen, pa as ndonjë ibadet nuk e bojnë. Rrin naja të kota boshe pa përfitime. Ka kry punë të vetë Hasan al-Basri në xhami dhe u dal. Prap ka arë për kohën namaz tjetër dhe prap i ka gjithë njëjtë të njërë. Dhe u ka thënë, po të kisha pas mundësi të ablej kohën, nuk kisha me kursy tërë pasurin time me eshirë mi ablej që të njërëzë kohën, se të si duhet. Ndërsa mund duhet koha shumë. Edhe kjo njëse 4 orësh nuk i delë Hasan al-Basri. Nga se ai ka program, ai ka synim, ai ka qëllim. Prandaj edhe mërzitit kërshen njerës të këtirë të cilët e qojnë kohën pashtë ato. Nësë është begati e Allah Gjallahu Ala që për te këna më pyt. Prandaj, Hoxha i Ibn Gjauzi Rahimullah, Ibn Aqili, Rahimullah ka qenë djetar i madhë, thatë, kur më lodhej dora nga shkrimi, angazhohesha me gjuhën time, duke ligjeru. I mësën të njerëzit, i parës të njerëzit. Kur më lodhej, do të të edhe gjuha nga ligjerimi dhe mësimi, do të angazhoja sytë e mi për të lexu. E kur lodhesh edhe sytë nga lezimi, atër shtrihesha dhe aktivizoja mendjen time për meditim. Nëse nuk ka zbrastina, edhe besimtari që jeton me njetë për hirtë të Allahut, si kur së Allahut fe idhara, u ila rabbike fergab, gjithmon kry pun në emër të Allahut. Gjithmon synoje ngritën të këllahu gjallë gjelalu. Aja dhe kur flen është duke punu. Aja dhe kur pushon është duke punu. Pse? Ka se bën gjumin veç me flajt. Por e bën gjumin që të forcohet më mund me falë namazin e natës. Më mund me falë sabahun. Andaj ka thënë Muad ibn Gjebeli radiallahu ta'ala anhu, i cili ka flajt një pjesë të natës e pasë një pjesë të rëshqumë u falë. Edhe u ka thonë njerëzve, unë të njejtë e kam si gjumin si namazin. Të dyja të Allah shpesë se kom e më pagu për të vaptu. Nga se gjumin e bëj për më bujtë mu falë. Nëso falën për shka këse, dëshej Allah o t'i afrojmë. Për në besimtari edhe kur flenë, edhe kur t'hanë, edhe kur t'leviz, të gjithë e i kanë në shërbim të adhurimit të Allah Gjellewara nga se i kanë me qëllim të caktuar. Si ka vishtirë, pëse po flenë? Po duhet me flajtë. Po duhet me flajtë, është vërtet, kene nevoj për pushimna. Po pëse? Qka duhet pushimi? Po më duhet e mu forsu. Nga se unë e kom planë, nesë unë e kom punë, nuk kom kota shme unë. Prandaj e menaxhon edhe mënyrën e gjumit të tij edhe të ushqimit të tij, të ndërmet të tij, të gjitha i ka të organizuara. Gjasë ai ka detyrë në këtë botë, ai ka rol, nuk ka ku për të humb. E ka një jetë, e ka një shans dhe këtë shans njeriu i mend që nuk e humb, po është e përpjet. Për këtë arsye, të ndërlozer, kjo është mënyra më e mirë që na garanton edhe shëzimin e kohës, edhe të kësaj begatie, por edhe ndonjëherë na ruan nga shumë veshje të këqija. Një nga veset e këqija që na ruan, kjo mënyrë e organizimit të sonë është, nuk kemi kohë të mirë me punë të huja. Problem madhor dhe problem sfid e shumë njerëzë në këtë dunja është, nuk kanë mundësi më unanë të punë të veta, por të i kalojnë vetë vetën, hop, e të tjetëri. Do të jo, nuk të vetë e jo që ka kry punë të tijaj, po smirët farë me vetën e tijaj. As me përmërsimin e vetës e ti, as me mësim, as me largimin e vesëve ti, ka shumë meta, ndërsa mirë me punë të tjere. Pse? Ka saj këtë kohë e kohë, ja për vetë, ja për tjertë. Për vetë nuk din që ka një bukë kësaj kohë, se s'ka organizim, s'ka qëllim, s'ka sënim, e atërë këtë kohë e shuzon për të tjere të fa. Ndërsa,
i kanë thënë njërit për i djetarve, qka të mërmene për filonin, e që të mërmene për fistekun, i ka thënë shumë qartë, nuk e kemi përfunduar me vetën tonë ende. U të hala, në vynë kohë për vetën tonë, e pas ta i këshyrem, apo jepim këtë kohë dikujtet rapo ju aftëm. Nëso një njëri kështë ndalë, Ejube Sakhtjani, rahimahullah, e ka ndalë me polemizu për disa qështë caktuara. Por e ka di se kjo është humbje kohë për ta njëri për djavgji, hajde ta shta bune këtu muhabet për mesilet dërshme. Asë përfiton dunja, asë ahiret me ta. Njëri një randë. Asë nuk të nganë, asë nuk le me folë, asë nuk shënë piti. Qëka kime letë me të? Ka njerë që është një randë, po nganë. Ti përfiton se edhe e mësën, po edhe të Allah ose va fiton. Po ka do njerës që asë nuk le me folë, asë nuk ka hajrë në debat me ta se kur që piti së mësën, edhe veç e smunë zemrën, e me të këtilë, ka thënë Hasan al-Basriu, ka thënë Ejube Sakhtjani, rahimullah, nga djetarët e mëdhej, kër i ka thënë njën nga këta, hajde rrim pak, ka thënë, rrim me ty sa të dush, veç me një kështë, në le dilin, apëtën. Mos të të skuha, rrim sa të dush, po s'kam konë për ty, do të thënë, nuk kam vakton për ty, në këtë kohë e kam për një qëka tjetër, të në qëfë se të adhot ti këtë kohë në humbi, në punte, në punte tjera, apëtën. Prandaj, menaxhimi i kohës, fa idha faragta, fansab. Po sa e ke përfunduar namazin, vazhdo me dua. E ke përfunduar namazin, vazhdo me dhikr. E ke përfunduar këtë punë, vazhdo me tjetër. Pa ndal fare. E jam pas pushimore gjata. Na problemi jonë i madh se humbim kohën në pushimore. E kryni një punë, për shembull, e kena kryer Ramazanin, e tash të pushojmë pak një 5 muaj ditë, të thotë shkon të lovihe sape, as nuk ka dhikër, as nuk ka kuran, as namaz në të si duhet e skurë që, pse se jena të e marrë vetën për mas Ramazani. E qështu të e marrë vetën tonë, në nëzën Ramazani arshëm, halajnë atë pa organizumë. Për. E Allah dhe të fejda fërakte, e ka kërë Ramazanin, fënë sabë, vazhdo me shëval, vazhdo me tjerat, nga se jetë është njërë zingjerur e lidrë, vazhdo me tuti, një pas të një, pas një, deri sa të takosh Allah gjatë levale. Andaj i ka thonë Imam Ahmed Rahimullah, e kam pa këtë njërit madhë, një badetën, një lme, nga tje, nga tje. I ka më kure ki bunet munal. A pushon të nere? Ka dhe më po, inshallah, kur t'i në gjennet. Pushim ju në që ati është real. Ne edhe në këtë dunja kër pushojmë është për të forcu, për të vazhdu më t'uqje. Nuk është pushim real këtu. Ska këtu realisht pushim. E ke po kërë dhe kur flenë, subhanë, kur që është lodhësh. Që kjo dunjaja, edhe gjumi i sajt lodhë, subhanë, edhe pushimi i sajt lodhë, para më në lodhë e saj qëfar është. Kështu e dunjaja. Pa dhe i bonet tjetë e tëre në rrugën Allah Gjallahu Leuala, në fitimin e sevapit e ti, angazho për punë mire vazhdimisht, ose me ndihmu këti, ose me ujgjin këti, ose me përmend Allah, ose me mësuni mësim, ose diqka, me bud, hajt diqka ofit, mirë po, mos rri i pashrydzum, mos rri pa kurgjo, skurgjo, mos rri i pashrydzuar, shrydzohu maksimalisht, sët munësh, la dhe vetën tënde në punë të mira. Madje dhe kur të pushon, letet kjoj pushim me qëllim të, vazhdimësi së shfryzimit. E ju thjesht veç i ka ardhë vakti me flajt, po flajt, ose që apojmë së me flajt. Ju kështot, jo, jo, e dip se po flaj, e dip se jem qu, e dip se po hapuk, të gjitha e dip se po i bëj. Nga se i kam të organizuara, nga se koha për mu është shumë e rëndësishme. Dhe në që se thash, kështu e organizujmë të ndërëlezër, në e menagjim kohën, me lejnë edhe të manuar, pështojmë nga të parzirët në punë të tjerëve. S'kena vakt më marrune, s'kam vakt, si bjen men, me këqyu që ka bërë i firën që ka bërë i festiku. E sikur se kemi cek, nga begatit më të mëdhaja, këtë duhet të mbojnë men, nga begatit më të mëdhaja që Allah ja ka për njërët është, me e angazhu me punë të veta, e me bëtë pavëmendshëm për punë të tjerëve. Qësë Allah të ka jepë që ta, dje që ta ka jepë më të mirë në mundshme këtë dunja. Dhe tjetra që atë një manë, mu largu për vesëve të shumë të dhashë, kjo mënirë e jetesës, kjo organizim është të ruan gjuhën. S'ki vak më folë për këse gibet, me bëj fjallë, thash ato me tha filoni, tha fisiko, anive, këte e pe, këto, s'ki vak. Kena dhe pun tjera, kur t'i krymë, tani buna ma, po s'ka një herat. S'ka vak me këshyrë gjithë konë ku s'këshyrët, s'ka vak me ngu gjithë s'ka. I tërë sistemi i ti, i tërë qenje ti është organizuar në pun të dëbishme. Dhe kështu e ruan dhe e imunizan vetë në ti nga keqëpërdrimi begative të Allahot që Allah ja ka dhenë. Qoft nga begatitja jashtme, apo qoft nga begatitja brendshme. Kështu ishte Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Ma gjej një zbrastim kohore një në ti që nuk bënte kur gjë. Gjej dikon, për 23 vjetë s'ka. Ose të njerëzë të mirë, ose të devotshëm. Prandaj besimtari kur frymë që shtot, është duke medituar. Mediton në një vest të keq ti,
qysh mja bëni punet mirë, filoni kish punë kesh, qysh minimu, jo më interesu për punë që s'na interesojnë fare, por për me indihmu, për me ugjin e mënyrat të tira të shumëta, të slat e mbushin jetën tonë me punët mira dhe e organizojnë. Dhe gjitha këto thash i bëjmë, o ila rabbike fargab, gjithmonë synoje arritën dhe kalau gjellewala, gjithmonë që t'esh ma i mire, ma i mire, ma i mire, gjithmonë mundoj gjdo dit me konë ma afrë Allahot, gjdo dit t'esh më lartë, më ingritur, mos prana asë njëhera që e kalumja të jetë një sikur se tashmja, nëse s'ke bu kur gjë, por mundoj gjithmonë gjdo dit t'esh ma i pasur, gjdo dit në kreditin tënë të ketë, në logarinë tënë të ketë gjithmonë shtim, shtim, asë t'jerë me shkumë rapa, nëse besimtar nuk lejan humbje, e për të humbje është veç me shkumë rapa është në humbje. Kur që më shumë si duhet? Pra ndaj gjithë më nështë në ngritje sipër, gjithë më nështë në përfitim e sipër, gjithë më nështë në mësim e sipër, gjithë më nështë në punë mira. Nga se kështu Allahu Gjallahu Ala e ka porosit kë? Muhammedin, sallallasem e lërëm o neve që ne jemi, pa dushim shumë më të nevajshëm për një porosit e tijit se sa Muhammedi Alehi Salatu Vesalam. Në kjo është një regull dhe nëndësishm që ka të bëjme, mënyrën se si ne e organizojmë jetën tonë, si e shëzojmë kohën tonë, dhe si ne realisht i regulojmë raportet tona me Allahun, dhe si ne i regulojmë raportet tona me zveti. I regulojmë bi bazën e shfrytëzimit, përfitimit dhe pasurimit të llogarive tona. Për ndryshe, nuk kemi llogari, kemi raport me askën, as të kalojmë kohën nga se jemi në humbje. Allahu Gjallahu Ala na i bekoft tjetra tona, dhe Allah në ndihmoj që ta organizojmë dhe menagjojmë kohën ashtu si kur që Allah është i knaqur. Dhe Allah në mundsoj që të gjitha orientimet tona, synimet tona, veprimet tona, gjithmonë ta kërkojmë knasin e Allahot dëshmullimi prej ti. Zotë i shpërblef me ka që bëjdo fundë, sallallahu ala Muhammed, ala Ali, sallallahu ala Muhammed, sallallahu ala Muhammed.